Shikues të Radio Televizionit Teuta, jemi sërisht këtu në dyqanin e Healthy Corner, ku do flasim për një produkt tjetër sot me Florën. Mirëmëngjes dhe faleminderit që je sot këtu me neve. Mirëmëngjes, faleminderit prapë që më keni ftuar. Faleminderit edhe ty dhe çfarë ke përzgjedhur sot për shikuesit e televizionit Teuta të na tregosh dhe të na inspirosh njëkohësisht që ta mirëmbajmë veten dhe të jemi sa më produktiv. Sot për ju kam zgjedh, vërtet është një inspirim, spirulina. Dhe më thanë spirulina është në pluhun dhe është, ishte mirë për gjithë organizmin ton, për gjithë trupin. Vetit e sajat mira, unë do t'i them tashe. Dhe më thanë, kjo është një alg mikroskopike ujore që gjendet tek ujrat e ëmbla dhe është një ndër ushqimet më të plota në botë. Është me ngjyrë blu në të gjelbër dhe jemi në kafitu nga forma spirale e saj. Rritet në dritë të fortë dielli, temperaturë të lartë dhe në mjedis shumë alkalin. Ajo ndikohet shumë nga sasia e dritës si dhe cilësit minerale dhe ushqyse e ujit kur rritet. Fal vlerave të shumta që ka kjo alg, ishte përdorur si ushqim në kohët e vjetra nga Aztekët. Atë mund ta pini, dhe më thanë, si në formë pluhni, si esh, mund ta pini me ujë apo me lëngje që përdorni për çdo ditë. Do të thotë nuk është e caktuar që vetëm të pihet vetëm me ujë, por mund të pihet edhe me ndonjë lloj çaje apo langu tjetër. Normal me lëngje, pa, me lëngje, me mira kishte qenë tash me lëngjë natyral, normal, nëse është rrëdhin vet, apo që janë me 100% bio, kështu. Atyre ka vetin ma të mira dhe një ma ushqyse. Me ushqyse, po. Dhe më thanë, do të vreni që kur e pini spirulin, ato dhe që e merni, do t'jeni më me forcë, dhe më thanë, me humor më të mirë, më ndisponim, se sa në të ditë që kur nuk e merë në spirulina. Do të thotë kjo bënë mirë edhe në pjesët e tjera, edhe në disponim, edhe në këto që na i cekët jo. Po. Êshtë e mirë edhe për disponimin, që ndoshta është për dikën të shumë e rëndësishme kjo pjesë. Ja, sepse ne shpesh herë në ndodhë që ti jemi ta një mvedi nervos për asë një arsyt. Po, më thanë, nëse vazhdo me në kontinuitet e marim spirulin, ajo do të shohim dobi prej po, saj. Po, vetëm dobi do të shohim prej saj. Të shti, ajo ka shumë vlera ushqyse, dhe më thanë, është e pasur me vitamina dhe minerale dhe detoksifikon dhe forcon organizmin tonë. Spirulina është një burim i pasur i vitaminave B, antioksidanteve, vitamineve C dhe D dhe E, vitamines A, omega 6 dhe është një burim i pasur i lëndve ushqyse minerale si kaliumi, magnezi, hekuri, zinku dhe kalciumi. Është edhe një gjë shumë interesante që mu më pëlqen të theksoj, ajo dhe më thanë ka rrëth 60-70% të proteineve së thatë të saj, dhe më thanë që treten. Është shumë mirë për ato që bajnë sport, për shemo, sa ato shikojnë gjithë mund me qenë vlerë e proteineve sa më nartë, përse kej ka 60-70%. Do të thotë, kjo mund të merret edhe për ato që ushtrojnë, merren me aktivitete sportive dhe është e mirë dhe dobishme edhe për këtë pjesë. Pa dyshim. Pa dëshim, edhe ja rekomendoj bile që ta marrin spirulinën. Kështu, dhe me thanë, ajo përmban të gjithë aminoacidet esenciale, ka edhe leucin, izoleucin dhe valin dhe janë në përqëndrim mjaft të lartë. Spirulina njihet si, dhe me thanë, një nga ushqimet më alkaline në planet, sepse ka sasi të madhe klorofilin përmbajtje. Të shte, do shta pytesh si ndikon spirulina në shëndetin edhe në trupin ton. Ta shumë në pot kalzaj. Ajo për shemull ka një efekt që mundet antimoshe. Dhe me thanë, nxit metabolizmin e lëkurës dhe në prani të lëndëve që reduktojnë inflamacionin përbën një armë të farë fort kunder ekzemës, skuqjeve, akneve dhe smundjeve të psoriazës. Prania me shumicë e antioksidantëve si fitocianini, klorofili dhe polisakaridet neutralizojnë radikalet e lirë dhe ngadalsojnë plakën e parakohshme të lëkurës. Do të thonë edhe atë ndikim e ka spirulina. Normal se nuk mundet me nënal plakën, mirë po në i redukton. Që... Do të thotë prej saj kemi, mund të kemi nëse e konsumojmë mjaft benefitet të ndryshme. Po.
po shumë benefite. Tashti, ajo ka edhe vitaminet A, C dhe B12 mm-hmm. në sasi të konsiderushme që ndikojnë në, për një likur të miru shqyër e me pamje rezatuse. Spirulina ndikon edhe te balancimi i peshës, sepse tani obeziteti është një dukuri në rritje. Pesha e tepërt është, që e dimë edhe gjithnjëse, është jashtëzakonisht e dëmshme për shëndetin, si fizik, ashtu edhe mendor, duke edhe bëhet shkak për disa lloje sëmundjesh. Spirulina është një ushqim me shumë proteina dhe shumë pak kalori që ka veti, domethënë, të ndaloj ndjenjen e urisë. Mm-hmm. Nëse atë përfshini në dietën ushqimore, ajo ndikon në nxitjen e metabolizmit dhe rënjen në peshë, domethënë tek personat obez dhe ata mbi peshë. Pastaj spirulina ndikon edhe në mëlçi. Studimet shumë ta kanë tregu se fal antioksidantëve të shumët që në përmbajtje, spirulina pastron mëlçin, ribalanson aftësinë e saj detoksifikuese edhe riparon indet. Ka rezultuar edhe shumë efikase në rastin e smundjes së fibrozës dhe mëlçisë së dhjamosur, fenomen i cili vihet rreth ta persona që vujnë nga obeziteti, diabeti ose konsumojnë shumë alkohol. Kombinimi i AGL apo acidit gamma linoleic, selenit, klorofilit dhe vitaminës A, të gjitha që janë gjetura te spirulina, sigurojnë një kombinim ideal për shërimin e mëlçisë. Pastaj spirulina ndikon edhe tek anemia dhe mungesa e hekrit. Diku tashti unë nuk e di me statistikë, por po e tham kështu. Diku rreth 2 miliard, po, përafërsisht rreth 2 miliard njerëz në mbar botën vuajnë nga anemia, dhe në 1.7 miliard të tyre vujnë nga mungesa e hekurit. Nëse spirulina ishtë një bërim i pasër hekurit, nëse marrim për diku rrath 4-5 gram në ditë të spirulinës, atëherë mundena me izavansu ato shtesat e hekurit që normali marrim në tableta. Pastaj spirulina është edhe për nëse bajmë diabet ose kemi kolesterol të nalt, edhe aty në ndihmonë. Si, dhe me tha ndikon pozitivisht në ulljen e nivellit të glukozës në gjak të ato persona që vuajnë nga diabeti. Disa studime kanë evidentu sa e mund të ndihmoj edhe pacientet me diabet të tipit të 2, dhe me tha i menagjoj nivellet të sheqerit në gjak edhe përveç përfitimeve tjera që ka kja. Do të thotë kjo është edhe për diabet, apo jo? Po. Ashtu të regojnë studime që i kanë bëte të spirulina. Tashti, një komponim që gjendet të spirulina është edhe omega-6, ajo ka vetit fuqishme anti-inflamatore edhe ndihmon e reduktimin e yndyrnave të tepër të në organizëm. Më thanë, bashkë me komponente tjera, ajo ndikon në ulljen e niveleve të kolesterolit. Spirulina është po ashtu e mirë edhe për sy, më thanë dhe për pamjen, sepse ka shumë vitamin A, më thanë, ma tepër se çdo bim tjetër. Nivellet e larta të karotenoideve, dhe më thanë beta-karoteni, xantofili dhe zeaxantini, e bëjnë atë shumë të dobishme për përmirësimin dhe ruajtjen e shikimit të mirë edhe si parandalim i verbris. Duhet theksoj se spirulina ka 30 herë ma shumë beta-karoten se sa vetë karota. Mm-hmm. Të është spirulina është edhe e mirë për florën intestinale, dhe më thanë rritësasin e laktobaktileve dhe bifidobakterieve në traktin e tretjes dhe vepron si një probiotik duke ushqyer bakteriet e mira. Gjithashtu ndihmon edhe në eliminimin e ngarkesës toksike në traktin e tretjes, dhe më thanë e eliminon ushqimin për bakteriet e këqia. Në këtë mënyrë, spirulina balancon florën intestinale dhe ndikon pozitivisht në rritjen e absorbimit të lëndve ushqyse. Sa spirulin duhet të konsumojnë? Dhe me thanë, si suplement ushqimor, kjo këshilohet të fillohet me dozë të ullë, dhe me thanë fillim, 1-3 gram në ditë, kurse më pas doza mund të rritet si pas nevojës, normal 5-10 gram në ditë, një kaqë, dhe me thanë edhe e marim për ditë normal, është e mjaftueshme, po.
Flora, unë të falenderoj pa mas që na pranove në këtë ditë të diel të jemi këtu së bashku me ty për të na folur për biospirulinën. Faleminderit edhe një herë që na i vendison edhe shikuesit e televizionit tan që të qëndrojnë sa më produktive dhe të shëndetshëm për veten e tyre. Ato mund ta gjejnë këtë produkt këtu tek dyqani yt në Healthy Corner dhe ne sërish do të jemi të dielën e ardhshme për një produkt tjetër patjetër. Shikues të nderuar, ne ishim tek dyqani Healthy Corner me pronaren Flora, e cila na tregoi për produktin e radhës. Ne do të takohemi sërish dhe ditën e diel, qëndroni me neve, mos na humbisni për produktin e radhës. Faleminderit edhe një herë.